Holta Zacaj do t'je drejtuesi are e gjukatës kushtetuese. Në raundin e tre të mbajtur këtë filimjave, gjyhtarja Zacaj arriti të siguronte shumicën e nevojshme prej 5 votash për të qenë drejtuesi a kupollës të drejtësis. Zacaj është bërpies e gjukatës kushtetuese vetëm një muaj më parë, ku është zgjetur nga radhët e gjukatës e lartë për të qenë antare në kushtetuese, duke plotësuar këtë institucion me nënt antarë. Në garë me Zachaj, për drejtimin e gjukatës kushtetues e ishin edhe dy gjyhtaret e tjera, Fiona Papajorgji dhe Mariana Semini, të cilat morën respektivisht tre dhe një vot. Zachaj ka një karrier të gjatë në fushën e juris ajo ka përfunduar studimet në fakultetin e drejtsis në Tiran dhe më pas ka ndikur studimet të tjera në shtetet e bashkuarat Amerikës është angazhuar dhe ka kontribuar si ekspert ligjore komtare dhe ndërkomtare në, në njësër iniciativa është të unicef në Shqipri dhe vendet të tjera po ashtu ajo ka punuar edhe si lektore në shkollën e magistraturës. është autore dhe bashkautore e redhë 30 studimeve dhe botimeve në fushën e të drejtave të njëriut, të të drejtave të fëmive, të së drejtës familjare dhe të së drejtës bankare.